Gjithëruar ju përshëndesim, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këto moment editorin informativ të mesditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore të kësaj të enteje, për të shkuar më njëherë përpara Bashkisë së Tiranës, aty ku ndodhet kolegu Anesi Bariamemaj dhe ndjek të protestë 22-ën në radhë të demokratëve me kërkesën që mbetet e njëjta, dorëheqja e kryebashkiakut Veliaj. Anesi, protest në mes të gushtit, në fund të gushtit, demokratët duket se nuk tërhiqen, nuk bëjnë asnjë hapas, por vazhdojnë në këtë qëndrim të tyrin përpara bashkisë. Ka të njëjtin intensitet, protesta ka të njëjtin vrullë si në protestat e fillimit, sepse jemi në të 22-ën sot. Sot në protestën 22, pavarësisht temperaturave të larta dhe sezonit turistik ku një pjesë e qytetarëve kanë marrë pushimet, demokratët mbajtën sërish protestën para Bashkisë së Tiranës. Pavarësisht se një pjesë e demokratëve janë me pushime dhe nuk kanë rikthyer ende nga plazhi, sërish duket se pjesëmarrja në këtë protestë 22 është më e lartë se protestat që kanë qenë gjatë muajit gusht dhe zoti Belind Kılıçi në fjalën e tij deklaroi se protesta e radhës do të jetë të njëjtën e ardhshme në datë 29 gusht ku sërish do të ketë sipas tij më shumë qytetar të pranishëm në këtë protestë. Siç mund të shihet edhe nga pamjet, ka më shumë qytetar të pranishëm në protestë, po ashtu edhe forca policie këtë herë janë më të shumta në numër, ku policia duket se ka marrë masa më të shtuara gjatë kësaj proteste. Thirrjet në këtë protestë kanë qenë të njëjta si protestën e kaluar, ku kërkohet dorëheqja dhe largimi i rënve lijet nga drejtimi Bashkisë Tiranës, por edhe ka thirrje ndaj SFAK-ut që të intensifikojë hetimet për aferat sipas demokratëve që janë në Bashkinë Tiranës për dosjen 5D dhe për dosjen incineratorëve. Demokratët premtojnë se protesta do të vijojnë edhe në çdo javë, por nuk përjashtohet dhe mundësia që të kemi edhe një protestë kombëtare gjatë vjeshtës, por kjo vetëm për të parë me rikthimin e sezonit politik dhe me mbledhjen e të gjitha strukturave drejtuese të Partisë Demokratike për të vendosur të gjithë skenarin se si do të jetë sezoni i ri politik dhe me çfarë ritmi do të jenë protestat. Ndërkohë, Anesi, vërtet jemi thuajse në fund të gushtit, ndoshta një pjesë e madhe e stafit të Bashkisë së Tiranës mund të jetë edhe me pushime, megjithatë vjen normalisht puna sa herë që opozita proteston përpara bashkisë. Në protestat e para, kur kishte Djegje Gomash apo edhe Molotovi, kishte disa ndërprerje të punës gjatë orarit të protestës, por tashmë, ku dhe demokratët dhe qytetarët nuk kanë akte të dhushme në drejtim të godinës Bashkisë së Tiranës, si Djegje Gome apo edhe Molotovi, tashmë puna vjen normalisht edhe në këto momente. Një pjesë e punonjësve të Bashkisë së Tiranës vijnë normalisht punë e tyre në zyrat qendrore të bashkisë. Falenderoj Anesi, ne do të rikthehemi përsëri nëse do të ketë zhvillime, ndonëse protesta pritet që për çështje minutash të përfundojë ashtu si ka ndodhur edhe në erët e shkuara.